Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Avioni i nisur për në Londër bën kthim emergjent, pasagjeri i shkul flokës stjuardesës dhe rreh ekuipazhin. Një fluturim për në Heathrow të Londrës u detyrua të kthehej në Daily Indi këtë mëngjes, pasi një pasagjer ka sulmuar stjuardesën dhe i ka shkulur flokët për të përleshur më pas me pjesën tjetër të ekuipazhit. Sipas Daily Mail, disa minuta pas ngritjes, burri sulmoi një stjuardes dhe filloi ta tërhiqte prej flokësh. Pasagjeri për arsye ende të panjohura sulmoi edhe antarët e tjerë të ekuipazhit, të cilët u përpoqën ta ndihmonin kolegen e tyre dhe ta qetësonin atë. Piloti përfundimisht vendosi të kthehej në aeroportin ndërkombëtar Indira Gandhi në Delhi dhe policia e cila ishte alarmuar arrestoi pasagjerin dhe largoi atë nga avioni. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.